të se mbaju. Rizikoj gazjetin? Po, rizikojmë si kemi banesat, kemi kullat, kemi tre kullat, kemi rrët 150 let, dhe rizikojmë nuk kanë ka dalë dhe njëzit. Nga zjarë s'kanë ka dalë dhe njëzit. Po ki punë një ora është bujë vendos ki zjarë, ki vendos jenë 8 vatra zjarë. Në ta unë të një po vinë nga laqë, ta një marrë veshtë, nuk s'jemi si në dini i fare si është problemi, vetëm se dim që dim te që po na digjen shpijet, po na digjen letat pasurinja, gjithë pasurinja jonë. Po, ka dhe plus bërdesave, ka dhe stanet baktive? Po, stanet e baktive janë gjithet, po gjithet janë më nalt, po janë stanet e baktive që dimrim gjatë dimrit, janë disa stala rrët 3-4 metrë stalë. Që di që në ty. Zjarë ka mërë për mosat në dhe për punë? Zjarë ka për mosat, zjarë i pasa për mosat jashtë zakonshme. Dhe kërkojmë njim nga shteti, kërkojmë që të vjetë më njëherë helikopteri për shpëtuar, për të shpëtuar të pakën, për të shpëtuar banesat.